Kosova nisi të nderoj sot dëshmorët e saj. Në 20 vjetorin e epopejës së UÇK-s, shteti dhe qytetarët përulen me respekt ndaj veprës e komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes së tij. Ata ranë në pragun e shtëpisë në betejë me forcat serbe. Presidenti Hashim Thaçi, gjatë homazheve në kompleksin e Jasharëve, tha se çdo qytetar duhet të ndihet me besim të plot dhe optimizëm për të ardhmen e sigurt të shtetit të Kosovës. Më 5, 6 dhe 7 mars në pregaz të Skënderajt ka më tepër vizita dhe aktivitete se sa që ndodhë zakonisht. Këtë vit edhe më shumë për shkak të 20 vjetorit të epopejës UÇK-s. Kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz e vizitojnë qytetarë të shumë nga gjitha viset shqiptare. Atje sot për të bërë homazhe ishte edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, sipas të cilit 20 vjet pas sakrificës së familjes Jashari, çdo qytetar duhet të ndihet me besim të plot dhe optimizëm për të ardhmen e sigurt të shtetit të Kosovës. Në këtë 20 vjetor të rënies heroike të komandantit legjendar Adem Jashari, duhet ndihet krenar çdo qytetar për kontributin e vet, duhet ndihet krenar për rrugtimin që kemi pasur, por duhet ndihet me besim të plotë dhe optimizëm për të ardhmen e sigurt të shtetit tonë. Në kuadër të aktiviteteve për epopejën e UÇK-s në afërsi të kompleksit të familjes Jashari u bë dhe zbulimi mozaikut me fytyrën e komandantit legjendar Adem Jashari, ndërtuar me gëzhojat e 200.000 fishekve nga artisti Besart Gashi nga Drenasi. Kam vendosur të bëj një mozaik të veçant, si që është tyra e komandantit të veçant dhe vepra atina sublime që ka po për vendin tonë. Ky mozaik është për herë të parë i punuar me gëzhoja fyshekësh. 20 vjetori epopejës UÇK-s u shënua edhe me një seancë solemne nga kuvendi komunali Skënderajt, komunë të cilin e drejton Bekim Jashari, djali i heroit Hamz Jashari. Pashtu, këto data, japim mesajin e qarë, se sa shumë dohet të duajmë vendin tonë, të duajmë dhe të punojmë për vendin tonë. Sot më shumë se kur pas 20 vite, se ndërtojmë idealet e mira heronjeve, dëshmorëve dhe martirëve të ardhejo tonë, duke ndërtuar shtetë ligjor, shtetë ku shëndojnë ligje. Seanca solemne për 20 vjetorin e epopejës së UÇK-s u mbajtën edhe në kuvendet komunale të komunave të tjera në Kosovë. Epopeja UÇK-s zgjat 3 ditë dhe përmbyllet me natën e zgjarrëve.